Bora shiu dhe erat e forta pritet të prishin planet të ultimit dhe potencialisht të shkaktojnë përmbytje, pasi suhia Bert godet Britaninë e Madhe. Janë vendosur disa alarme për motin, ndërsa janë lëshuar 16 alarme për përmbytje në Angli dhe Skoci. Pjesa më e madhe e Mbretërisë së Bashkuar është prekur nga alarmet e verdha për erë shiu se bor, me një paralajmërim pak më të ashpër për Anglinë Veriore dhe Skocinë Qendrore. Në dy zonat e Irlandës është lëshuar një alarm i rrallë i kuq për shi të dendur deri në orën 10. Londra, Anglia Lindore, Birminghami, Manchesteri, Liverpooli dhe pjesë të Midlands janë të vetmet pjesë pa paralajmërime aktuale. Meteorologu i Met Office përshkoi një ngjarje të shumëfishtë të rrezikut që ndodhi të shtunën në mëngjes. Ne do të shohim 2 deri në 4 orë borë të madhe në pjesën e Anglisë Veriore dhe Skocisë. Kjo borë do të grumbullohet e dendur dhe e shpejtë me nga 5 deri në 10 cm, nivele më të ulta dhe nga 20 deri në 40 cm mbi kodra, të shoqëruara me era të forta. Ndërsa aeroportet nuk presin ndërprerje, kompanitë hekurullore kanë njoftuar ndryshimet të shërbimit përgjatë fundjavës.